nuk ka një vend më të pasur me ure në Shqipëri se Dumreja, me 84 liçene natyror, me mosh milione veçare. Disa nga liçenet më piktoresk në Dumre janë: liçeni Belçit, i Mërhojës, Seferanit, ai i Marinës, i Qesties, liçeni Kuq, i Paraskës e tjerë. Unë kam rritur buzliqenit të Belçit dhe kam ftuar si personaj të reportajit Rigert Splakën, specialist në zyren e turizmit në bashkinë e Belçit, si dhe regjizor kineas i disa dokumentarve mbi Dumren. Fjalët e para mes meje dhe Rigertit shkojnë tek historia dhe origjina mirë e veçare e Dumres. Rigert, fillimisht ju përshëndes. Jemi në prag të sezonit turistik tani, në prag të sinës së verës, pra dhe Belçi është një shtëpi e madhe, e hapur vazhdimisht për të pritur mysafir, jo vetëm nga vendi, por edhe nga bota. Dhe përmes fjalës suaj, si profesor i bashkisë së Belçit, por edhe si krijues gjithashtu, unë dua që të më dërgoni çfarë do të ndodhë në këtë sezon turistik. Atëherë, me zhdukjen e pandemisë, shpresojmë, ne themi që Belçi të arrijë shifra të mëdha turistike. Dhe synimi jonë është që Belçin ta kthejmë në destinacionin e parë turistik në Republikën e Shqipërisë. Tani kjo mund të jetë një ëndër, po që mund të bëhet dhe realitet. Gjithashtu, Belçi, përveç liçeneve, përveç 84 liçeneve, kemi dhe objekte arkeologjike. Siç është së fundmi, pa, kemi zbuluar në rast të Belçit, kemi zbuluar një objekt arkeologjik që mund të jetë rreth 2000 vjeçare e më shumë. Këta thonë arkeologët, kemi pas edhe zotin Neritan Ceka, dhe më thonë arkeologun e famshëm, e kemi pas në objektin e zbuluar, ku e konsideron se një objekt të kategorisë të parë. Pra, do të thotë që Belçi nuk është një vend vetëm i bukurisë, por dhe i arkeologjisë. Kemi dhe gradishtën, e cila gradishtë e ka marrë emrin e më vonshëm, por emri i saj vërtet është Partha, qyteti i Parthës. Pra këtu ka qenë qyteti i lirë i Parthinëve. Ka qenë atë majën e malit atje, ku ajo qëndron shumë e bukur. Kemi kodrinat e vogla dhe një mal, le të themi, shumë herë më i madh se të tjera. Pra aty ilirët kanë vendosur që të krijojnë atë qytetin e tyre. Aty në vitin 1974 është zbuluar princi i Belçit. Objekte të një cilësie shumë të lashtë, të cilësie shumë të mirë, por duhet kemi parasysh që është varri i vetëm në Ballkan që është i zbuluar dhe aq i mirë mbajtur. Domethënë është varri vetëm i mirë mbajtur, aq mirë. A do të jetë atëherë pikërisht ky varr, po edhe objekte të tjera të lashtësisë, vende që do të vizitohen nga turistët, a keni juve një hartë turistike pra si guide për të dhënë me vete turistëve që vijnë jo vetëm nga Tirana, nga Shkodra, nga Korça, nga Vlora, por turistëve që vinë nga vende fqinje dhe pse jo, urojmë edhe nga Evropa. Atëherë, përsa i përket një hartë të zonës së Belçit, ne kemi një hartë ku cilat janë pikat turistike që një turist që vjen në Belç duhet vizitoj, por gjithashtu, le të mbetemi pak tek arkeologjia, ne si bashki jemi munduar dhe po mundohemi që të hapim një vënd ku këto objekte të gjetura, do më thonë një muze, që këto objekte të ekspozohen në muzeun e Belçit. Natyrisht, atje në Muzeun Arkeologjik të Tiranës ka shumë objekte të Belçit, unë kam shkuar vetë personalisht dhe i kam parë të gjitha këto objektet, i kam fotografuar dhe nga afër për dokumentacion të bashkisë, dhe me të vërtet që kemi shumë, kemi aq sa për të krijuar një objekt të vogël, muzeal, që çdo turist do ta kishte kënaqësi të vinte. Por varrin e princit e kemi të pamundur ta sjellim në Belçi sepse është një le të themi, meqë është një nga varret më të pasur në Ballkan, i takon muzeut të kombëtar. Atëherë Rigert, deri tani më shpjegove shumë bukur çka i takon Belçit të lashtë, Belçit arkeologjik
që mund të kënaqë mjaft një turist vendas dhe një turist të huaj, por të vinë të kohët moderne. Me çfarë do të presi Belçi një turist nga Tirana, ose nga Shkupi, ose nga Podgorica, ose nga Athina, e kështu me radhë, me çfarë do të presi pra? Janë 84 liçene, natyra që shumë e bukur, ndoshta i do të qëndroj një natë. Po. Do të dëshiroj të qëndroj në Dumrej pra një natë. Atëherë, përveç bukurisë së liçeneve që ka Belçi, kemi dhe 2-3 vujtina, të cilat mirëpresin qytetarët, natyrisht këto janë të pamjaftueshme, dhe duke qenë të pamjaftueshme, Bashkia Belç në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit po ndërton disa bujtina dhe dy lokale në Marinë. Në fshatin e Marinës, po, dhe në liçenin e Marinës. Pra aty po ndërtohen rreth 10 bujtina, dy lokale, po bëhet pemë, domethënë le të themi që po japim një zhvillim zonës që 2-3 bujtina siç fola nuk mjaftojnë që të mbajnë turistin në Belç një natë, dy natë apo tre natë. Kjo është një nxitje pra, kjo është një nxitje. Në mënyrë që siç thatë ju emigrant nga Belçi të vinë të restaurojnë shtëpitë e babalarëve ose të gjyshëve të tyre në këtë oazë të katër po që e kështu, po edhe të gjelë për gjithashtu, për të zhvilluar më tej turizmin që nis nga bujtinat, për të ardhur pasaj tek turizmi elitar që mund të profesojë Belçi nesër. Atë propozimi juaj tani ku mund të shkojmë? Në Marinë thatë ju? Në Marinë. Të shkojmë në Marinë, t'i hedhim njësë nga afër, unë dëshoj dhe reagimin tuaj, për mua është një vend mahnitës. Natyrisht gjelbërimi nuk ka filluar akoma, sepse aty pastaj do të shmendeshit fare. Faleminderit, faleminderit. Ha, le të shkojmë. Disa vila t'i palpini realisht, por që nesër do të hapin dyert e tyre për të pritur mysafirë nga Shqipëria, por ndoshta edhe nga bota. Vila fantastike fatikisht, që janë ende të papërfunduara ndoshta, por kam përshtypjen që mes sinë verës do t'jenë gati. Atëherë, duke qenë se kemi pyllin afër, duke qenë se edhe kemi dhe një liçent me kur të mrekullueshëm, këtyre vilave prej druri i shkon kjo pamje. Shtëpijat prej druri, vilat prej druri, domethënë në Shqipëri nuk është se janë prezente. Një shqiptar i thjesht mendon që janë delikate, mendon që nuk janë rezistente, por kjo është një kulturë që po futet në vendin tonë. Pra, është ekologjike, nuk ndot mjedisin, dhe është diçka e bukur, sepse njeriu me natyrën, me drurin, është më i afërt se dhe me pjesë të tjera, domethënë le të themi betonin. Ndihet më mirë, ndihet më mirë kur është diçka ekologjike, diçka që nuk ndot mjedisin. Pra, këto vila do të presin mysafir nga gjithë Shqipëria, por edhe nga trevat shqiptare, por edhe më gjerë. Turistët më të shumtit janë turistë vendas që vinë në zonën tonë. Le të themi kosovar nuk është se ka shumë, sepse nuk e din akoma domethënë ku i bi Belçi. Se po ta din domethënë sepse unë dje isha me një kosovar dhe tha, "Oh, dha një mrekulli, dha një perlë," tha, "po kjo duhet të reklamohet," tha, "në Kosovë," tha, "patjetër," tha, "sepse nuk e din kosovar," tha, "që një perlë me 84 liçene," tha, "që kanë në Shqipëri," tha. Dumëreja e bukur pra. Dhe normalisht që pa reklamim ti mund të bësh shumë gjëra, por pa reklamim nuk mund të shkosh asku. Dhe ne si synim, si bashki e kemi këtë, të reklamojmë sa më shumë. Ose themi më mirë, le t'i bëjmë një marketing të mirë. Marketing të mirë. Gjithashtu, këtu jemi në liçenin e Marinës dhe 10 vila që po ndërtohen këtu. Bashkë me lokalin që është atje prezent, bashkë me pemët e shumëta që janë mbledhur, çdo person duhet vi me familjen e vetë të kaloj një natë të dhe. Thank you.
Neve jemi një grup që jemi marangoza, edhe kemi artë që ndërtojmë këto objekte këtu. Këto bujtina që do përdoren për turistat. Edhe themi që këtë behar, këto do vijen në përdorim. Bukur. Është punuar gjithë me dru, edhe gjitha mobilimet që dhe bënë ato vetëm me dru. Vetëm me dru që thashtë? Po. Vendi bukur shumë këtu në Belçë? Vendi nuk bukur. Ti, nëse jeni këtu vendas apo jeni të ardhur? Jemi vendas, vendi është shumë i bukur. Edhe këtu do jeti mrekulli e rallë. Mbasit mbarojnë këto përfundime këtu. Mirë, ju falenderoj shumë atëherë punë të mbarë gjithë grupit tuaj. Dhe Roli, faleminderit. Ju faleminderit gjithë mirat. Atëherë unë propozoj, pasi pam këtë vend kaq të bukur, me liqenin dhe me pemët e bukura që kemi këtu pyllin, po edhe me vilat fantastike. Dhe me vilat fantastike, unë propozoj të shkojmë në fshatin e Seferanit, ku aty do të njemi me bujtinat e fshatit Seferan. Bujtina ku kam përshtypjen që të zotë të tyre po zhvillojnë mirë agroturizmin, ndoshta. Besoj se po. Ato që përqenë shumë të turistët. Atje ka turistë shumë që shkojnë. Ata janë të kënaqur, pronarët e vilave janë të kënaqur dhe kanë shprehur dhe kënaqësinë që ta zgjerojnë më tepër biznesin e tyre. Pra siç thamë që Belçi ka nevojë për këto ndërtime, Belçi nuk mbaron këtu, Belçi mund të dojë dhe 100 herë kaq që të arritë të mbajë domethënë atë lloj turizmi që do sjellë në të ardhmen. Mirë, ju falenderoj, shkojmë dashur. Faleminderit. Në butinën që po shihni në ekran, turizmi elitar është në fokus të punës dhe ideve të zotit të kësaj butine, që qëndron hapur në të katërt stinët e vitit. Ai është Ferhat Mekshi, 25 vjeç. Prej më shumë se 3 vitesh, ai e ndan jetën e tij me Seferanin dhe Tiranës. Ferhati ishte student kur aplikoi dhe fitoi projektin për transformimin e Seferanit dhe ngritjen e kësaj butine, financuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, mbështetur edhe nga USAID. Atëherë Agim, këtu jemi në Seferan, jemi në bujtinën Dumrea Rubin, ndërtuar nga zonja Liliana dhe zoti Fatmir. Është një bujtinë, kam përshtypjen, e mbështetur fort në agroturizëm, besoj. Po. Sepse shoh dhe peizazhin për rreth. Po, kjo është... Ullin, qershi, kumbulla, preshtërushi. Kjo është një bujti në mes të natyres. Mes të natyres. Mes, do më thënë në mes të mes. Po, faleminderit. Është rrethuar nga... Faleminderit. Kudo. Nga pemë. Qifti Liliana dhe Fatmir Manushi janë dy intelektual me vizionet të kthjellta mbi zhvillimin e turizmit, dy qytetarë nga Tirana që e kanë lënë kryeqytetin dhe për vitesh janë përkushtuar bujtinës në zemër të Dumres. Unë ju përshëndes dhe mirë se u gjej në bujtinën tuaj, një bujtinën tuaj që qëndron në hapur në katër stinë realisht. Por duke qenë se ne presim edhe sezonin turistik ose çelin e sezonit turistik, jemi këtu për të mësuar diçka për perlën tuaj, për të bujtinë pra që si thash pak më lart, pret pafund miq dhe mysafir nga Elbasani, nga Tirana, nga Vlora, nga Korça, nga Shkodra, pse jo, por ndoshta edhe nga bota. Nga bota. Edhe nga bota. Tashi ne durojm të ju urojmë mirëseardhjen dhe ju falenderojm që jeni miqtë e familjes time ose të kësaj bujtinës që ne kemi bërë me shpirt edhe e duam shumë. Tani ju lutem fillimisht një pyetje. Jeni vaksinuar? E keni bërë vaksinën? Jo. Akoma jo? S'kemi vajtë në Tiranë, se do a bëjmë, në fakt. Nuk është asnjë problem. Nuk... S'kemi vajtë. Ndoshta... Uroj të a bëni sa më shpejt atëherë? Po. Do të a bëni se zbonë. Do të a bëni se zbonë.
Me gjithë këtu... Në fund fundit, ajo është e shëndetshme, në ndihmon që të kemi më shumë siguri. Për derisa e bën gjithë bota, ne s'kemi pse të themi jo. Dhe kështu da nga dalë pasaj me vaksinimin që po bën realisht në Shqipëri, kemi rritur një numër më të vogël infeksionesh, që do të thotë ju keni vërtet miq në të katër stinat, po me ardhen e verës do të keni edhe më shumë akoma. Do kemi shumë. Sepse do shëmë disa mure padukshme. Po, po. Atëherë flasim tani për bujtinën tuaj, për këtë shtëpisë të ngrohtë. Zakonisht dashur thon zonja e bujtinës. E zonja e bujtinës. Okej, me Juliana. Atëherë gjithçka është shumë e bukur vërtet këtu. Ti jetosh në natyrë, nuk ka më mirë. Dhe natyrës e keni shtuar, thash edhe një herë, këtë shtëpi të ngrohtë. Flasim pak për historinë e saj, pastaj edhe për atë çka juve keni ndërtuar për mysafirët që vinë, nga afër dhe nga larg. Okej. Fillimisht neve nuk erdhëm në fshat për të bërë një bujtinë. Që ta themi sinqerisht këtë gjë. Ne erdhëm këtu. Për sa vjetësh më falni? Ne kemi ardhur këtu në kur unë dola në pension 2012-ën dhe blem një shtëpi fshati për të atë fjala pleqërim s'më pëlqen, po për të pleqëruar. Më të pastër në natyrë, të përdorim këto liçenet që kemi në favorin ton në verë për notë, për tu kënaqur, për bërë plazh. Para 4 vjetësh neve na vjen kryetari i bashkisë me një dy ditë. As dinim asgjë, ulemi siç e kemi ne shtrojmë tavolinën për qejf, muhabet e muhabet, verë sa të duash, njëri nga ta djemë, mas një 3-4 ore muhabet, tha, e jep një shpinë, tha, për bujtin, e fatë mirë më shikon mua, adho, bujtina më goditi si gjë e bukur, thash, bujtin, e unë thash, jepja, edhe në kohë a i ndorë një të pletës, ishi pregatitur, e fi mos fatë mirë, dhe kaq, iku. Ne vazhdonim, mas i ikën ata djemë, ne vazhdonim punën tonë, atë më shumë në Tiranë e më pak këtu, këtu kishim lënë një punëtor që na mirëmbante bimët e shtëpinë këto. Po, se keni gjithë të kopës, mëse shëgoj. Po, kemi ullin, kemi vresht, kemi agrume, kemi ara, kemi fiqe, gjithë gjë, do më thënë, dhe shumë gjëra i thaj, për shumë, mollët, fiqtë, kumbullat, i thaj, edhe kemi, i bëjmë qaj, ose i servirim, ose bëjmë mbëlsira në, për miqtë. Kështu neve atë ditë harruam atë firmën që dha Fatmiri, kaluan 6 muaj, ku një telefonat, fap, ku jeni, ne më duket kemi qënë këtu, se maj mënd të ashi, dhe atëherë më slëvicin, tha se ka arë firma e ndërtimit e duhet në heqër ditë gjërat e shpis, shpjesh bërë gjithere. Kjo më fani, lutem, me kontributin e bashkis, apo të tuaj? Jo, që mori, ndërtesat ishin të dyja, kjo ishte, do më që këtu deri në fund dhe bodrumi ishe kantina. Kjo është shpia që ne flinim. Jo, kjo djali kështë fitu një... Flasë për kontributën të rasë? Kontributi që kartë në këtë formë është i këti djalit që erdi, që kështë marrë një fond nga USAID dhe qeveria suedeze për promovimin e turizmit në Shqipëri. Bravo. Dhe ata e shkatërun kretë edhe njëherë shpinë, me gjithse unë e kësha bërë të re, dhe i dhanë këto dimensione, bënë restorantin, guzhinën dhe hotelin që me 4 dhoma. Bravo. Filloj puna bukur, mirë, klientela është shtuar, edhe pse ka qenë Covid-i, njështë ka nevoj të lëvizin. E kemi shumë familjare. Familjare, për kuptoj Liliana Dasur që mund të themë që është edhe një bujtin që përët njërës ose miq elitar. Është vërtet, kjo është vërtet. Do më thëmë këtu standarti i miqve tanë është se vjen ti, ti thua një tjetër, ju, do më thëmë se ti, me qënë se si shokë. Ti thua gjithmonë që vjen, kemi ardhë me rekomandim të filanit, se në thatë shkoni ati që të knaqeni. Edhe vinë, ata si edhe të tjerë, Ja më kujtoni i dhëtë matere emran intelektuales që vinë dhe knaqen të në bujtinën të uaj. Vinë më ingjiniera, mësus, profesor, të huaj shumë vinë, flën, prënotojnë, vinë tani me emran... Flasë në një artist, në një shkrimtar, dikush që dhe gjumën e ti... Gjëvajrë Spahiu ka qënë, tre vjetë në shkrimtarës Flutra Açkën që e dua pa fund. Okej. Flutra Açkën. Të tani të tjerët nuk e di, po dhe Nadirën që e kam mikesh. Nadirë Buzo. Nadirë Buzo që bën shumë skenar, shumë filma. Është kinase realisht. Është kinase. Edhe, po vinë më të... Po mirë. Doktoresh një Denisa që i bite dhe kitarës e këndonte, e u bëktu fest. Nuk e di, në mënyrë naturale, majmë pjesë edhe ne aty. Atyre, unë thash në prezentim që Jam i sigur që kjo bujtinë që ndronë e hapur në të katër stinët. Katër stinët, nuk mbyllet. Ndërkaq, thamë që pandemia, nga dalë do t'ja lërë vëndin hapsirave. Po pa tjetë. Dhe lëvizjes e lirë të njerëzve.
Pra, si e pret bujtina juaj sezonin e ri turistik? Nuk do bëjmë në një çudit madhe. Këto që kemi, vetëm se do ta zbukurojmë çik më shumë këtë, do ta qëndisim ato, do ta bëjmë si qëlim, siç kemi qëlimin këtu brenda, që është qëlim natyral. Aty do e do djalësh piktore do bëj si si qëlim këto, këto, këto betonet këtu. Po, qartë. E do jenë tavolinat me mbulesa të reja. Këto forma të vogla pra. Po, këto të vogla, do mbillen pemë, do mbillen tapet, do bëhet shumë i bukur. Do se 2 javë ka që i kemi filluar punimet këtu. E kështu që do bëjmë këto gjëra, nuk është se do bëjmë në një ushqimet janë ato që janë, kalastrenat e Elbas e fshatit, mishi i fshatit. Ju thoni kalastrena, po zogjve të vegjël të fshatit. Zogjt e vegjël të fshatit që janë të egër, po thosë rritën në natyrë. Ë, mishi i fshatit, qumshi, veza, djathi, gjarpi, gjithçka i blejmë në fshat. Dashur Rigers, sot lëvizëm në për territoret e Dumres. Dhe prekëm me sytan lëvizjet pozitive në drejtim të zhvillimit të agroturizmit, sidomos qëndruam në Marinë, qëndruam në një fshat tjetër përsëri në Seferën, mos gaboj. Dhe aty morëm edhe pozitivitetin e subjekteve private, por gjithashtu edhe aty ku bashkia monitoron dhe banë në nënvëzhgim dhe në kujdes zhvillimin e turizmit. Tani, unë duha që ta mbytën këtë reportaj me një mesaj tuajnë. Një mesaj tuajnë, jo vetëm si profesuës thjesht i bashkis, por edhe si kryuës, si intelektual i Belçit. Atëherë, unë e kam thënë dhe herë të tjera, përsa i përket turizmit në bashkinë e Belçit, që njërzit duhet vinë të investojnë, personalisht, i ftoj të gjithë, do më thënë, emigrantët, kudo që janë, ta shikojnë si një mundësi të artë, sepse kjo mundësi vjen një herë në jetë. Pra Belçi po rritet, por duhet të rritemi dhe ne bashkë me Belçin. Pra nuk duhet që Belçi të mbetet më lart se ne dhe ne poshtë. Pra le të vinë të gjithë emigrantët, le të vinë të gjithë personat të cilat kanë interes të investojnë në qytetin tonë të bukur, që përveç bukurive natyrore të ketë dhe investime personale të subjekteve të ndryshme. Ju përshëndes, ju falenderoj Rigers. Faleminderit juve. Dhe unë do doja që kur të vinë një herë tjetër, po. Pse jo, të qëndrojmë në një mjedis artistik. Po patjetër. Për të ndjekur edhe filmat tuaj. Po patjetër. Edhe krimtarin tuaj që është pjesë ndërgjegjës tuaj krijuese. Patjetër. Faleminderit. Faleminderit.